Nderuar zoti kryetar, nderuar kolegë. Ja, tash. Ne kemi këtu, në fakt me thonë drejtë për ligjin e peshkimit. Dhe jam I sigurt që është bëj ligj I mirë. Se shoh një në punës vjetër shtetit, edhe më bëhet qefi që kanë tepru disa akoma. Dhe më thonë nuk I keni sakatu të gjithë. Edhe besoj që e kanë bërë mirë. Thënë këtë, tash të vim ke ky peshku jon, peshku tjetër, besoj që e kemi bërë këtë lloj marrëveshje. Tani, për të folur për situatën përgjithësi këtu tonën është e kotësh e pa nevojshme, po ja 2-3 gjëra doja t'i përmendja për t'ju futur në një lloj konteksti pse kërkojmë një ndryshim kaq të madh e kaq radikal. Njerë që qeverit të shkëmbehen, të ketë rotacion, është një gjë normale në demokraci. Mi për këtë radhë nuk po kërkojmë këtë punë, absolutisht. Unë besoj që brenda këtij pretendimi opozitar për të ndryshuar gjërat, kanë thelb një përmbysje të përgjithshme të sistemit këtu. Një mënyrë për të riparë gjërat nga I këndvështrim tjetër, edhe politik, edhe në mënyrë ligjore nëpërmjet një ligji të ri zgjedhor, dhe për të rikthyr vetes edhe qytetarëve shqiptarë më radh parë se presupozohet që jemi një demokraci e deleguar dhe ne përfaqësojmë qytetarët që janë atje dhe që po na dëgjojnë. Në këtë radhë bëhet fjalë për një diçka krejt ndryshme dhe krejt të re. Nuk është thjesht as rotacionin, do ishte I pamjaftueshëm, shkëmbimi I pushtetit. Jo, na duhet një gjë krejt ndryshme. Ti rishikojmë bazat e sistemit tonë, demokracisë tonë. Dhe për këtë jeni të ftuar të gjithë palët, edhe ju që jeni në pushtet. Kjo është një tezë që nuk mund bëhet vetëm me armët e opozitës. Ne kemi për detyrë të denoncojmë situatën ku kemi mbërritur sot, gravitetin e situatës dhe nevojën imediate që kemi me gjithmonë për të bërë një ndryshim radikal. Ndryshe do të ishte e panevojshme. Bëjmë demonstrata, do të ishte I panevojshëm dhe I tepruar ky pretendim që kemi sot dhe I pa justifikueshëm. Prandaj po them disa gjëra për ta kuptuar se deri ku kemi mbërrit. Njëherë ne që po e përmendim këtu bën vite tash po askush nuk po e kupton me seriozitetin e duhur gravitetin që kemi për sa I përket çështjes të emigracionit. Një vend si ky që po zbrazet me këtë shpejtësi dhe nga këto faktorë të mbrëmshëm, sigurisht që jo të bëhen demonstrata, jo të bëhen revolucione, le të përmbyset çdo gjë se s'ka çfarë përmbys më. Do përmbysi një grush pleq. Kështu që ne duhet bëhemi koshient për këtë që po ndodh. Prandaj, pse? Ky nuk është një faktor I vetëm. Ktu janë të lidhur. Ktu hiqen ai që është I varfër. Kjo është normale, sepse Shqipëria ka qenë gjithnjë e varfër. Edhe ne nuk kemi pretenduar ndonjëherë që rilindja, njerëzit e saj, sigur t'i çojnë në ekstrem zotësitë e veta, do ta zhdukin varfërinë. Është e pamundur. S'ke pretenduar këtë. Por mbi varfërinë janë shtuar disa faktorë tjerë të cilët e kanë bërë pa durueshme situatën. Ke qeverisje, korrupsioni, krimi. Këtu hiqen dhe biznesmeni që ka goxha para që mund të reinvestojë. Po hiqen sepse ditën që të vinë ke dyqani, të vënë pistoletat, nuk ka vend më. Të merr gruaja për dorë dhe të nis ke vapori, ke avioni. Ditën në cilën padrejtësia është kaq e madhe dhe kaq e dukshme, sigurisht që rebelohet edhe ai që duket sigur punët I ka mirë. Ju të jeni sigurt që ato zotërit atje ke Astiri, që kanë gati 1 muaj, që 2 muaj sa bën që rrinë, nuk rrinë thjesht, nuk mund ta justifikojnë thjesht se po I merren shtëpia, që shpeshherë mund ta kenë edhe në mënyrë të paligjshme drejt. Por atë justifikim, energjinë, karburantin, si thush, moral për të net për ditë më rrugë, ja jep edhe urrejtja, edhe inatin ndaj padrejtësive. Qofse këtyre zotërive 300 veta, ti do t'i marrësh shtëpinë dhe parat të cilët dalin nga kjo copë pune, do t'janë dash 20 milion 2 vetave, të cilët janë miqtë e juaj, sigurisht që kjo punë, kjo lloj padrejtësie ushqen protestë. Edhe për sa kohë do të vazhdojë kjo lloj padrejtësie, e dukme, që vetëm 20 vetë janë pasuruar këto 6 vjet e fundit, 5-6 vjet e fundit, megjithëse procesi për të qenë sinqert, nuk është se ka filluar direkt, ka filluar edhe përpara. Edhe ne si opozitar, si të thush, I vetë përmbahemi asaj të autokritikës tonë, I vetë qëndrojmë. Procesi ka filluar përpara, por është ngarku ka shumë, është bërë ka që dukshëm sa që dhe I dhe thash profesori I qetë që është
lexon gazetën ke shtëpia, ndihet i tradhtuar në idenë e vet. Çfarë shteti po ndërtojmë? Për çim po punojmë? Sepse padrejtësia është kaq e madhe duke. Dhe padrejtësia është karburanti që ushqen motorin e protestës. Dhe shpeshherë protesta bëhet edhe pa logjikë. Kalon për te asaj që është momenti i ndërgjegjësimit. Këtu kemi një qeverisje. Qeverisja në të gjithë teoritë politikave të institucioneve është instrumenti për të administruar, jo të gjithë shtetin. Një pjesë shumë të rëndësishme të shtetit. Shteti që vet taksat, shteti që vet rendin, shteti që ndan pronën publike, shteti që kontrollon, njësër, shteti që projekton arsimin, shteti që përmison shëndetësinë, domethënë ka. Por nuk i ka gjithë. Nuk është i gjithë shteti. Nuk janë dy bashkësi që shkelin njëra tjetër. Pritën. Por shteti është i bashkësi, sigurisht që është edhe më e madhe. Çfarë ka ndodhur me qeverisjen e Shqipërisë, e cila ka degraduar këtu? Sepse në fundi zoti Rama qeverisjen është votuar për qeverisë. Nuk e ka votuar njëri, as për kryetar shteti, as për kryetar gjykate, as për kryetar prokuror, as për guvernator banke, as për shefin e një 10-15 institucioneve që presupozohet me kushtetutën tonë që duhet jenë pavarur, dhe që nuk janë hiç fare. Edhe e kuptojnë formë ja, do keni, do votoni ju sot, edhe për AMF-na, KCP-na, TLP-na, e kuptoni gjithë që kjo është një situatë fare qesharake. Se kjo zotëria është këtu për këtë arsye, kjo është i partisë, kjo është nipi i këtij, kjo është halla atit, kjo është qeverisja, ajo. Këtu ka deformuar qeverisja dhe qeverisja tash nga një instrument që do bënte këto punë që përmendëm më sipër, është bërë një instrument dhune, shtypje, denaturizimit të institucioneve që kanë nëndvarësinë e saj, të psikologjisë shoqërore, të ambientit politik. Nuk është ky funksioni i qeverisjes. Por qeverisja shqiptare prodhon këtë. Doja t'ju citoja, jo për të bëjë intelektualin, se kemi goxhatje që mi mësojnë, po i plasarit është. Një libër të famshëm të një Gjermani, të 41-shin, të Ernst Frankelit, që thot shteti i dy fisht. Por e diktaturat nuk lindin vetëm mas revolucioneve, as mbas dhunës. Diktaturat lindin kohë paqe, edhe me vot. Lindin kur dhuna është vetë brenda shtetit. Nuk zbërë një as Italia Mussolinit, që u bë diktator, as Hitleri, nuk dolen mbas luftës, mbas votimeve dolen. Të mëdhaja, të rëndësishme, me flamojnë pjatë si kjo. Ai Madurës që është sot, nuk ka ardhë me luftë, me paqe ka ardhë, me votim, por me votime të trazuara, si këto tonët, me psikologji shoqërore të rënduar, dhe atëherë kjo që formalisht duket i demokraci, dal nga dal, përfundon në një sistem, s'po i them ato emra të shëmtuar, diktatura e drejtshëtane, por unë do t'i kisha vënë një emër shumë më shqip. Në sundim, ky zotëria këtu, deri më sot, ka mbrit të na sundojë tash. Nuk ka më nevojë për instrumente. Bile se pat me çfarë qetësie i ndryshoi ministrat i bërë, sepse është e paransishme. Para diktatorëve jemi gjithë zero, ka që madhe distancë. Nuk bë. E keni pa që ka ndërtuar me mendjen e vet disa institucione, për shembull, sistemi i kontrollit qeverisës. Çfarë është ajo që dalin flasin, çojnë mesazhe popullit, vetë qeverisja. Kjo nga doli kjo. Ka kush rrjeshi kushtetutës tonë shkruhet. Në cilin vendim qeverie, në cilin nën parlamentit, ti merr përsipër atje në avenja 30 goca atje me kufje ke veshi si call center dhe po na qeveris. Dhe biles ato gocat që janë po si gocat e këtit, kanë të drejtë i kontrollojnë dhe t'i gjenë gabim të gocat tjera. Se si duhet janë më të manqër. Ose do jenë më të reja. Kush e të merr vesh këtë punë? Por si do qoftë ky është sistemi dhe kjo quhet na shitet jo për qeverisje, por kjo na shitet për një avancim të demokracisë, këtë se ka mbrit as Zvicra që voton pjasë, me dorë të ngrejtme, këtë se ka mbrit as Danimarka, e kemi mbrit ne këtu, me këtë lloj sistemi. Pse? Sepse nuk kemi nevojë më për qeverisje. Qeverisja i pengon diktatorët. Qeverisjen e kanë mendjen e tyre skemën. Ai zotëria atje u mundua të shpjegoj flamujt. Aty a shpjegoj flamujt se është pak më banale, edhe ta mbyll. Ja sa ti shpjegoj dhe flamujt, se ishte shumë e bukur. Ato flamujt të gjithë ju zotëri i ka bëhet drama. Me fantazinë e vetë piktorit. I thot ati ke ministria jashme, a di s'ke atje, ma hiq këtë sorën e zezë për këture, venet barë se kështu e do përëndimi. Asat kryeministris ju është duk shumë e trishtushme. Kemi 100 vjetët që majmë këtë zezët kuqe, bëhe pak grifët.
Ta bëjmë gri argentato, biles. Faleminderit. Fjala për Edmond Lekën.